Dita nis me temperatura të larta, por çfarë parashikohet mbas mesditës në vend, njihuni me motin ditën e sotme. Qarkullimi i masave ajrore nga jugu i Evropës vijon në vendin ton duke sjell mot të kthjellët dhe të ngrohtë, por pas mesditës vranësira do të shtohen duke rrezikuar shira pothuajse në të gjithë vendin, përjashtuar vijën bregdetare. Më të dukshme shirat paraqiten në zonat malore, veriore dhe veri perëndimore. Parashikohet që orët e vonat pas ditës të largojnë vranësirat nga territori duke bërë që kthjellimet të jenë dominante. Temperaturat e ajrit do t'ulen lehtë në mëngjes, por 2 gradë rënje presim në mesditë duke luhatur vlera ditore nga 8 në 27 gradë Celsius. Era do të fryë lehtë si në tokë ashtu edhe në de duke arritur shpejtësinë maksimale 25 km në orë nga drejtimi perëndimor veri perëndimor. Përpasoj në brigjet etare do të gjenerohet dallgëzimi ulët. Rajoni dhe Europa. Pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të mbizotrohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike ku thjellimet do të jenë prezente. Konkretisht me diell dhe temperatura relativisht të larta paraqiten nga dishulli iberik, si dhe Europa juglindore ku termometri në disa rajone do të ngjitet në 29 gradë Celsius, ndërsa si pasojë zhvillimit të një qendre të fuqishme ciklonare në lindjet e Europës, vendet lindore karakterizohen nga reshje, dëbore dhe ngrica. Republika e Kosovës do të vijojë moti qëndrueshëm të dominojë gjatë paradites në territorin e Kosovës ku kthjellimet do të jenë mbizotruese, por parashikohet që në orët e pasdites vranësirat theksohen duke rrezikuar rrebeshja afatshkurtra shiu më të dukshme në zonat perëndimore dhe veri perëndimore të Kosovës. Maqedonia e Veriut. Si pasojë e prezencës e një qendre të presionit të lartë atmosferik mbi Ballkanin Perëndimor, territori i Maqedonisë Veriut paraqitet nën mbizotrimin e kthjellimeve dhe vranësirave deri pas mesdite kur pritet zhvillimi i tyre duke sjellë shira të dobët dhe lokal në të gjithë Maqedoninë e Veriut.